i gjithë fshatit Cermian i komunës e është përfshirë nga një heshtje e zëmët. Sot, kur është bërë një javë nga vrasja që të rënditi gjithë shqiptarin, në rrugët e këti fshati zërë që ta këndo një njëri, ndërso po tuaj se të gjitha shtëpit janë të mbyllëra. Izolimin e tërsi vja në një ku tragjike, ku tre nga banorët e këti fshate janë arrestuan nga policia e Kosovës dhe gjendën e paraburgem në ndyshimin për inskenim dhe vrasje të nusës së këti fshati Liridona Ademaj. Ishte nata 29 nëntorit, kur para makines në levizjet të na e murselit, del grabici i inskenuar granit plava, i cili para prakesh dyshuat se ishte paguar nga naime, që për mes një trillime të një skene filmike të vrite i gruaja e ti Liridona Ademaj. Liridona dyshuat se u tratua nga bashkëshorti saj na e murseli, i cili kishte porositur granit plavën ta kryen të krimen duke që 30 vjeqaren në nën e dy fëmijeve me plombë në qafë. Krejt kjo, si pas organeve të drejtsis, dyshuat se ishte bërë nga tre bura të fshatit Cermian. Kushtrim Kokala, pjestari Forcës të Sigurisë e Kosovës, një herësh edhe një pi bashkëshortit të Liridonës, na e Murselit, dyshuat se ishte personi që kishtë ndërmjëcuar mes naimet dhe granit plavës për planin e vrasjes. Ndërsa ekipi ynë po çndronte në këtë fshat, babai i kushtrimit nuk pranoi as se se që të sqaronte në fjalë. Jemi këtu tek shtëpia e kushtrim kokalës në cërmjan të Gjakovës, i cili dyshohet se është përshirë në vrasin e Liridona Ademajt. Kushtrim kokala njëherisht është edhe një pej na e mërselit, e Liridonës, i cili dyshohet se ka planifikuar vrasin e saj. Ne të nduam që të marëm një prënënësim nga ndonjërin nga familjarët e kushtrimit, mirë po një gjë tjil e tjilë ishte potuaj se e pa mundur, edhe pse insistuam ne. Mirë po prapa kamerave, babaj i kushtrimit në se të gjitha punët rratë kësaj që është i akalën drejtsis, dërsa shtënë se nëse djali ti nuk është fajtor, a i do të këtë jetë në shtëpim. Kushtrim Kokola dyshuot se ka kryer veprën penale marveshe për kryerin e veprës penale vrasje e rëndë. Gjithashtu Kokola është edhe pjestari fortës e sigurisë e Kosovës. Për arsyën e njëjtë, shkuam edhe të kështëpia e na e mërselit, mirë po edhe pse dyër të oborët ishën të hapra, njëriju i gjallë nuk dukej e asë nuk përgjigjej. Ndërsa shumë pranë shtëpisë në Aimet, ndodhën varezat e fshatit, vend kë ku dy dit më par, u shvarës trupi Liridona Ademaj për të varosur në varezat e fshatit të sajtë të lindjes. Gjithka që kam vetur në këtë vend, janë kurorat e lullive të dhuruara nga familja në Aimet. Liridona u varës në fshatën e sajtë të lindjes në racaj të Gjakovës, ku mes lëtëve e dhimbje së madhe i u dhaljam të mira përfundimdarem. Ndërsa më nëgjesin e së djeles, gjukata dhe melore në Prishtin u ka caktuar masën e para burgimit prej 30 ditësh, bashkëshortit të, të Liridonës na e Murseli për vepën penale vrasje e rënd në bashkryrje, granit plavën për vrasje të rënd dhe posedim i pautorizuar pa i armës, si dhe kushtrim kokala për vepën penale marveshe për kryrën e vepës penale vrasje e rënd.